Nëse ndeshja mes Shqipërisë dhe Polonisë do të luajë nesër, me siguri që Shqipëria do ta fitonte këtë takim, që pasi edhe së shortit për kualifikuesit e botrorit, lojtarët tanë kanë marrë zjarë dhe po shënojnë që të gjithë në klubet e tyre, nga Yasir Hasani te Arber Hoxha, por ndeshje shumë të mirë kanë zhvilluar edhe Nedim Bajrami me Armando Brojen, që kanë pasur më pak minuta me skuadrat respektive. Të gjithë po shënojnë përpara këtij takimi kaq të rëndësishëm, të paktën edhe në shortit, pasi ka ende shumë kohë për të zhvilluar ai takim që do të luhet në muajin mars. Por jo vetëm këta futbollistë, gjithashtu edhe Ernest Muçi ka gjetur veten. Lojtari i Shqipërisë ka realizuar një gol të çmendur në takimin mes Başakşehir dhe Trabzonsporit, e mbyllur në shifrat 3-4. Ernest Muçi, i hedhur në fushë në minutën e 77, shënoi një gol të bukur, teksa i gjendur në zonë pas pasimit të shokut të ekipit, dërgoi topin në rrjet, duke i dërguar shifrat në 2-3. Megjithatë, futbollisti shqiptar qëndroi shumë i qetë në festim dhe ishte shumë i përmbajtur, pasi e ndjente veten që nuk ishte bërë mirë në të kaluarën, derisa mbriti minuta e shtesës, ku rezultati ishte 3-3. Ernest Muçi u rikthye si dikur, duke shënuar një gol spektakolar nga distanca për të dërguar shifrat në 3-4. I menjëhershëm ishte festimi, po aq i çmendur dhe shpërthyes sa goli i tij, ndërsa edhe trajneri nuk mund ta përmande më veten. Trajneri i Trabzonsporit i ka besuar gjithmonë shumë Ernest Muçit dhe është gjykuar shumë në Turqi se përse aktivizon shqiptarin, pasi sipas tifozëve nuk ishte bërë asgjë të veçantë. Por ndeshja e sotme ishte pikërisht përgjigje e saktë. Ajo tregoi se përse ky trajner po i besonte gjithmonë Ernest Muçit, nuk mund të përbaja dot veten nga gëzimi për golat e Ernest Muçit, tha trajneri me njerë pas përfundimit të takimit ndaj Başakşehirit. Një prej shokëve të ekipit mori fanellën e hequr nga Ernest Muçi duke e tundur në kamera pas shënimit të golit të 4, ndërsa kënga për shqiptarin vazhdoi të shëntinte edhe në dhomat e zhveshjes me lojtarët që e bën Ernest Muçin si heroin e tyre kryesor. Një tjetër shkëndi se Ernest Muçi është aty dhe talenti i tij është aty, megjithse për fatin e keq, lojtari nuk e ka zhvilluar në potencial të jashtëzakonshëm, duke pasur shumë luatje gjatë gjithë rrugëtimit të tij.